Sakt. Me akuzu opozitën, ti do më je një stalinist i përbetu. Jo, kjo s'qëndron fare. Varet për çka? Më fal, fal, Jo, jo, më fal një tash, a bëj me ty fjalinë, po çka po ktheni be, dali kemi pak, edhe një orë. Kjo është trembremi të vërtetës. E, kum ju knosh llafën, veç pyetni ju. Po llafe, po, po të vërteta. Jo. E pse çka rrejta? Nuk thash që Stalinist. E po çka the? Stalinist. Qysh, për shembull, Ku po i sheh stalinistat? Veç pak. Ja. Njerëzit Ku po të i sheh cilët e stalinistat? akuzojnë opozitën, Po? nuk kanë adresë tjetër veç te stalinizmi. Kontrolli i plotë i sistemit. Opozita është kaq e pafuqishme që nuk mund me çu vendin zgjedhje. Qysh Ku keni po, ku dhe bashkëtoni ju? Qysh me akuzu opozitën, kur opozitës i ka thonë E A shku në takim, a shku në takim, burim? Propozomi tre emna. A shku në takim? Me qito kritere. Ku i ka thonë propozomi tre emna? Ku i ka thonë? Në takimin e fundit. Edhe është tu e prit, Lumir Abdixhiku. E pa vërtet, burim, a di çka unë Albini në takimin e fundit? Bisedum për kriteret. Po, edhe? E jo për emna. Edhe? Prandaj mos mashtroni, burim, lutem. Jo, jo. Të lutem. Dëgjo burim. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës është kthy burim. Tek nuk ka fuqi opozita me çu vendin zgjedhje. Po ka fuqi. Ka fuqi me bllokue. Burim, do ta kesh më pastaj fjalën. Shiko, me kon ju, me kon ju. Që të moderoj pastaj burim. Me kon ju me orë sonte pa, me pas orë sonte pej Cyrihi, ja pej Boni, ju kisha kuptu. Po me, me kon në Prishtinë, me mu, në njëjtën studio, edhe me akuzu opozitën, Për sene që ajo nuk ka peshë, nuk ka fuqi, nuk ka numra, nuk ka kush, dëgjon, burim, burim, në vendin që s'ka opozita, s'o mo demokraci, jo burim. O, s'është tu e akuzu kërkush opozitën. President Matoshi. Mund të ndodhë me akuzu në të ardhmen. Pse? Sepse, në qoftë se lëvizja Vetëvendosje. A po i nimon ti pak? Jo, jo, s'jam tu i nimu. Po i nimoni pak. Jo, jo. Po mirë se do t'ja jap pastaj fjalën burimit, prit. Pa të jem opozitë, të jem opozitë, a besum nga një fjalimi Ti thua nuk ka gjasa që të akuzohet opozita nëse shkojmë në zgjedhje. Opozita, ish partitë opozitare, se nuk janë. Tash as opozitë s'ka realisht. Po, mirë. Se opozitë, hesapi. Nuk mundet kërkush për momentin me akuzu opozitën për çuarjen të shtetit në zgjedhje, sepse janë duke negociu për mundësinë e ardhjes të një koalicioni dhe një presidenti konsensus. S'ka Kolegi do. S'ka problem. Një javë ka kalu prej takimit fundit. Pse s'po takohen? A jetojnë me një shtëpi?